Vetëm pak minuta pas vendimit për heqin e regjimit të vizave me zonën Schengen, Kryeministri Sali Berisha gjatë mbledhjes së grupit të demokratve ka garantuar se qytetarët shqiptarë do të dinë të respektojnë besimin e dhënë nga vendet e bashkimit evropian. Në këtë drejtim, shefi i mazhërancës ka garantuar të gjitha vendet anëtare të bashkimit evropian se ky besim i madh merret njëkohësisht si një përgjegjësi e madhe nga autoritetet shqiptare në mënyrë që të qëndrojnë të përgatitur për bashkëpunimin e ngushtë dhe total me qeveritë e secilit prej këtyre vendeve për të zhdukur çdo lloj pasojë negative të këtij vendimi. Ajo që ka karakterizuar dhe karakterizon këtë kom mirënjohja si virtut më kryesor do të bëjë që shqiptarët ta shfrytëzojnë në mënyrën më dinjitoze këtë liri që fituan dhe të dëshmojnë se lirinë e lëvizjes do ta përdorin me dinjitetin më të madh, pa krijuar dhe problemin më të vogël në vendet që do vizitojnë. Unë jam sot këtu sërish për të garantuar të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian se ky besim i madh merret njëkohësisht një përgjegjësi e madhe nga autoritetet shqiptare dhe se ne qëndrojmë të përgatitur për bashkëpunim të ngushtë dhe total me secilin me qeveritë të secilit prej këtyre vendeve. Për të zhdukur, për të zerruar çdo lloj pasoje negative të këtij vendimi. Gjatë takimit me demokratët, shefi i ekzekutivit ka theksuar edhe një herë se ky vendim nuk do të ishte i bërë i mundur pa reformat e ndërmarra nga mazhëranca djathtë. Në këtë drejtim, kryeministri Sali Berisha ka falenderuar deputetët për kontributin që kanë dhënë në reformat e mëdha, të cilat siç theksoi ai, bën të mundur këtë vendim të madh për lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptarë.